shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Me datën 10/4/2014, rreth orës 12:10 natës, patrulla 1, gjatë patrullimit në qytetin e Klinës, ka vrejt një automjet i cili ka bërë tejkalim mbi ur, tejkalim i cili është ndaluar me shenjat horizontale të komunikacionit, dhe pas ndalimit të automjetit, ka rezultuar që shoferi i automjetit nuk ka patent shofer. Për shkak që nuk i lejuhet të bëjë ngasjen e mëtutjeshme, është konfiskuar automjeti dhe është sjell në stacion. Pas sjelljes së automjetit dhe personit, domethënë ngasit në stacion, atij është shqiptuar gjoba për gjykat për ngasjet e automjetit pa patent shofer dhe i njëjti është intervistuar me dyshimin se automjeti mund të jetë i falsifikuar. Kështu që më tutje merren hetimet me rastin e falsifikimit të automjetit. Pasi e bëmë fotografimin e automjetit si përfasore, tash e bëmë kontrolën e numrave të shasis, ku dyshohet se etiketat janë të ndërhyra. Tash, pas të verifikimit të që është numri, e mund është përshënë në kolek, V, S, 6, A, shkojmë të numri tjetër që i ka të ullësja e pasagjerit në anën e djatë, numri në shasis që i vendoset automjetit nga fabrika, të kontrollojmë ashtë të njëjtë me numri që i ka në etiketë vendosur. Këtë duhet të verifikojmë numri në shasis që vjen fabrikisht i prodhume dhe shtypun në mënyrë të fshetë. Tu ku dyshohet që ka pas edhe ndërhymje premje të numrit. Si që përvrej janë me sy. Këto është, unë është me shenu numrin kolegë. W F O A X. Ta ka përputhje me numrin etiketës? Ka përputhje dhe me thonë dalojt shumë numrin. Këto është dyshimi që dhe në vetur ka pas ndërhymje nga vëzitja apo dikush që ka pas ma herët në vëzitin pronë këtë vetur. Ta shpresim njësin e autokrimeve të vinë të bojnë verifikimin e plot të jetë të mjeti. Ta shdojnë njëftojnë, tojnë si fillime që morën pak si dyshime tonat për një nëcimin në një procedurë. Sëtë bëtë marë dëtyrën, jem njëftu nga bëqyësi ndrimit për një automjet që u dyshu për falsifikim. Hetust dhe përëndzika kanë dalë venë në gjarës dhe bëtë një shëqimi, gjënë vrejtë që ka ndërhyrje, sin etiketat që ka në pjesën badore, të vendosin automjet, po ashtu edhe të këdera në onën e gjatë automjetit. Lidhe me këtë, është njëftu njësi autokrimeve, rajnale, cilët dhe të presidojnë rasin me tutje, po ashtu me rasin është njëftu dhe prokurori publik, dhe për këtë rasin dhe më onë hetime dhe të vazhdojnë.